150 subjekte në Shkodër janë vënë në sitin e inspektoriatit të punës. Kryeinspektori Agim Shimaj tregon se çdo subjekt ka qenë pjesë e kontrolleve për të vazhduar luftën kundër informalitetit, për cilën vitin e kaluar u ndërmorr një aksion kombëtar. Inspektorati Shtetror i Punës dhe Shërbimeve Shoqërore Deka Shkodër vjen kontrollet në subjekte të ndryshme, kryesisht në dy aspekte. Si që është lufta kundër informalitetit në punëmarrje dhe natyrisht edhe përsa i përket kushteve të shëndetit dhe sigurisë në punë. Gjatë këtij tërmujori kemi ushtru kontrole në 150 subjekte. Nga kontrollet e zhvilluar në 150 subjekte të Shkodrës, inspektorët e inspektoriatit të punës kanë dhënë paralajmërim për 2 subjekte për job për mos respektim të sigurisë dhe rregullave në punë, tregon kryeinspektori Shimaj. Kemi dhënë mas për paralajmërim për job në 2 subjekte në cilat janë vrejtë shkeljet të rregullave të shëndetit dhe sigurisë në punë. Pas task forces kombëtare gjatë vitit kaluar nga qeveria për luftën ndaj informalitetit tek bizneset, kryeinspektori i punës në Shkodër thotë se shihet një ndërgjegjësim dhe ulje informalitetit në punëmarrje. Duhet të theksoj se pas luftës kundër informalitetit gjatë vitit kaluar, ku inspektorati shtetëror i punës dhe shërbimeve shoqërore ishte pjesë shumë e rëndësishme e këtij e grupeve të punës në luftë kundër informalitetit, vërehet një ulje e ndjeshme e informalitetit në punëmarrje. Në vazhdimësi do të vijojnë kontrollet në inspektoriatin e punës në gjitha bizneset për të krijuar tërësisht një frymë të re dhe marrëdhëniet me punonjësit për respektimin e drejtave të tyre.